Në gjykimin e Enver Sekiraqës, i cili pa akuzot për shtytje në vrasin e Triumfrizës, sot ishte paraparë që në cilësit e dëshmitarës të dëgjoj këngëtarja Zanfina Ismaili. Dëgjimi i saj ishte i pamundur, përshkak se gjykata nuk ishte arritur të sigurante praninë e saj në seancë. Gjyqtari Shashivar Hoti tha se prania Zanfina Ismailit nuk u mundësua për faktin se gjykata nuk ka arritur të gjejë adresën e saktë të saj. Përpos Zanfina Ismailit, gjykata nuk ishte arritur të asiguroj as praninë e Adelina Ismailit e as të motrës e vogël Ema Ismailit. Arsyeja për mos sigurimin e tyre ishte adresa e banimit për të cilën gjykata nuk ka njohuri. Enver Sekiraqa pa akuzot se nxiti vrasin ish policit Triumfriza dhe për detyrim. Për këto akuza, Sekiraqa ishte dënuar me 37 vite burgim, ndërsa rasti ishte kthyer në rigjykim nga apeli.